Për shëndetin e kuzhina, një i rejtë, sot kam vendosur për gatit, një embelsirë të shpejtë për iftar edhe shumë të shëshme. Krejtë që kanë nevojitën janë 3 vezë, një gotë të qaj pra me vaj, gotë është 100 ml, 200 ml qumë shtëftoft, një gotë 200 ml me sheqerë, një plurë për pjekje për ndryshe pecive, një sheqer vanile, edhe 3 gota të ujtë, kështu nga 200 ml me milë. Bismillah, fillojna me përgatitjen. Nuk kemi nevoj as pak mikserin, veç e marim një jenë të thela dhe me tel të dorë, se përgatitim shpejt. E shpejt furën, e lëshojna më nëzën, temperaturë 180 gradë. E marim një jenë të thela, i qesim pra 3 vezë, sheqerin, sheqer vanilje, vajen, 100 ml, e përzinja falë në pasadorës. Rushin e kemi pastru pra, ju o krej një gut e 200 ml dhe në rush, terët. Ta shtojnë e pra, qënë shtë në ftartë. Këtu në rrushin e terur ose të thot. E shtojna milën. 3 gota pra nga 200 ml me milë. Edhe plurin për pjekje për ndryshe e cilë. Në basë iftarit shkon diqka amel, edhe amel, edhe shpejt, edhe sheshem, edhe jo me shumë përbërës, plus e lehet për aditje si shpeshet. E vetë, përzina një brumin të shumë. E kemi përzi brumin me tel të dorës, e marrim tash një tepsin, masi 29-30 cm, e kemi qitë letrë për pjekje, pak gjallë për kemi lytë tepsin për mi, pra dhe letrën, edhe me njëherë tash e qesim pra brumin. Brumin pra mundën i me qitë qëfar dëllaj të psije, me ka lidhe rëmbëllake 4 ore, qëfare e keni pra. Fura është në zehër, temperaturë 180 grad, tashti me njëherë se të qesim brumin e fusim pra të psinë e furën në zehër. Tash e fusim pra të psinë në furën në zehër, në temperaturë 180 grad, që të pjeket në basi kemi shkun pra kështu pra të psinë. Embelsirën e kom hekë prej furrës edhe prej tepsis për 30 minuta kom pjekë temperaturë 180 gradë, si gjithmonë me një rëmojse, e shikujnë e pra, kur brumi nuk në gjitët atëherë edhe. Embelsira është pjekur. Në mëndë tjetër kur morë shëqer pluar pak edhe langt limonit edhe e ly embelsirën për mi. Ju, nëse dani, mundën i me qitë edhe veç shëqer pluar. Une kom qef me langt limonit, shto pak edhe burre edhe fëmija edhe tamë. E lujna për mi, edhe embelsiren e lojna tash që të ftopët edhe neve në beft mirë e juve pashtu nëse provani, ashtë një embelsirë shpejt e sheshme me pak përbërës edhe javlin të provani. Allah e ka bullë azhërimin, Allah e në prenoft luftjet, të i në mërësjetën e radhës nga kuzhina. Njëri të thë, njëru pofshin.